Përkaq pyetje Suadit thot, a bën të bëjmë mes të mbi këpuca, për shembull këpuca të ushtrisë ose të ngjashme? Po, nëse këpucat janë do thot që i mbulojnë do thot këmbët në përgjithësi, sikurse që janë këpucat e ushtarëve, nuk ka të keqe, por ajo që ka duhet do thot përfillet në këtë rast është që ato këpucat do thot të vishen, do thot të mbathen duke qenë njeriu me abdes, pastaj edhe dhënja mes atje, atyre do thot jenë varsisht ashtu qysh janë para po ato regullat dhe dispozita që kanë bëjnë me meset në përgjithësi. Por kurse fakti që ndoshta disa musliman e ngrin do thot se me ato këpuc njeriu esë në për rrug e kështu me radhë, pastaj si të fale do thot me këpuc, themi se është e lejuar do thot falja njeriut me këpuc, posa që do thot kur falet do thot jasht, për arsye se vërtetohet në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që vetë i dërguari Allahut lavdrimi dhe paqja qofshin mbi të është fal duke pas do thot mbathje në këmbët e tij. Mirë po e domosdoshme është që kjo që ai para se të futet namaz do thot që ato këpuca do thot ti fërkoj për dheo, kështu që nëse ka ndonjë ndytësir ato do thot të fshihen. Zoti e di më së miri. Vazhdojmë tani me pyetjen e